Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Artisti i njohur i estradës Blero Muharremi për podcastin e fundit të realizuar me ish-bashortin Afron Adika ka thënë se ka qenë si një hakmarrje për ish-dashurin e tij të fundit, e identifikuar si Bebe. Blero në një emision u shpreh se kompleti intervista realizuar me Afronën ka qenë si mesazh hakmarrës ndaj ish-dashurës së tij ose inatit që kishte për të, duke shtuar se interesi i Afronës ka qenë rritja e audiencës dhe klikimeve për emisionin e saj. Mu ka dhimbë të vetja dhe koha, u shpreh Blero teksa komentoi paraqitjen e tij tek podcasti ku ai shihet duke qarë. Blero për ndarjen nga ish-dashura tha se ka ndodhur shkaku një udhëtimi, i cili ky nuk ka mundur të shkojë, e ajo ka shkuar pa të. Definitivisht është se podcasti ka ndodhur pak ose më shumë inati në kuptimin dhe realizimin e tij për me ia kthyer dikujt tjetër. A është bashkua apo jo më afrohen nuk është e vërtetë. Por podcasti është bërë me inati për një person që hala e du dhe mentikut e ka jo. Është ajo që kam përmend brenda shtëpisë të famshme në Kosovë, që kam kallzu dashni për të dhe që hala kam dashni për të. Bebe më ka dëshpru, sepse ne kemi pasur me udhëtu një vend bashk. Ajo, u shku, unë s'kam bri dhe pasta janë prish raportet, pro edhe lidhja. Është si hakmarri kjo podcasti me Afronën, u shpreh Blero duke hedhur poshtë zërat për një ribashkim mes ti dhe Afron Adikës.